أليف باتاتا جيب حاخا دلدا روزا سين شين صور نور دق ثم أين خين فاقف كفنا ميم نون هواوي أليف باتاتا جيب حاخا دلدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tëndëruar shikues, mirë se po takohemi. Ashtu qysh e pam herën e kalume, tash çdo ditë do të marrim kapak të lexojmë prej Kur'anit të ndershëm. Sot është ajo pasuesja, pasurës Fatiha, me një fjalë, është pjesa e parë e surës Beqare, që është surja e dytë e Kur'anit të ndershëm. Sot do të mundohemi të jemi të vëmendshëm me lexu mirë. بسم الله الرحمن الرحيم çdo sure në Kur'an fillon me bismillah me përjashtim surja Teube. Dhe atë e lexojmë para çdo sure. Shiçoni ajetin e parë. Një diçka që nuk e kemi pa te surja Fatiha, po e shohim për herë të parë dhe nuk na përsëritet shpesh. Janë tri shkronja. Këto tri shkronja nuk lexohen eleme. Siç dikujna do t'i shkon të mendja për herë të parë si do të ballafaqohej me të. Eleme. Jo. Këto dhe diçka të ngjashme në Kur'an hasim para 29 sureve. I quim ndryshe shkronjat simbolike. Çfarë do të thotë? 29 surët Kur'anit të ndershëm fillojnë me shkronjat simbolike. Jënë 14 format për tyne, për ne, sa për fillim, po mundohemi të jemi më të lehtë. Si duhet të lexojmë atëherë këtë fjala, fjalia, ajeta, çka ka kjo punë? Na përqëndrohemi në atë se si lexohet, se çka ka dashur me thonë Allahu i Madhërisëm, a nuk na përket për natyrën e emisionit. Si lexohen këto? Këto shkronja lexohen gjithë se cila emrin e saj të plot. Si ka qenë emri kësaj shkronje? Elif. Elif, askund në Kur'an, kur të shqiptojsh, nuk e zgjat. Në këtu, Elif, ja gabim. Elif, shkurt. Emri shkronje së dytë, si është? Lam, lam, dhe në ka ardhë me disipri, që të thëtë zgjate, zgjate. Dhe shkronja e tretë, si e ka emrin? Mim. Prandaj, kjo e lexohet në këtë formë. Elif, lam, mim. Jemi të kjartë? Edhe njëherë, më përcilni mua, ju veç dëgjoni. Elif, lam, mim. Askun nuk shqiptan Elif, lam, mim. Jo. Elif, lam, mim. Jemi të kjartë? Vazhdojmë tutje. Dhalike, dhalike, kush e ka shkaktu zgjatjen e dhalit? Kjo presja, se kjo vizja që në ka ardhë në vend të elifit dhe ka funksionin e plot sikur se elifi. Dhalike, dhalikel, kitabu, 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 kë, sikur se në gjuhën shqipe. La rajbe. Balla faqojme me diçka që nuk e kemi po dere më tani. Tri pika. Fihi. Prap tri pika. Dë gjenim. Këto pikat e balla faqimit që në vinë në dy vende, afër
njëna tjetërës ka 3 pika lartë. Për nivelin tuaj fillestor, është kjo që ata kuptonim. Në njënin vend, dhe të ndalemi. Se në cilin zgjedh ti. Njënin vend zgjedh ti, ose këtu, detyrimisht. Por se në të dy vendet nuk lejohet ndalja. Më kuptoni? Njënin vend zgjedh ti, a këtu, a këtu. Por nëse ndalë këtu, këtu nuk ndalësh, por vazhdo në tutje. Ose nëse si ndalë këtu, du të ndalësh këtu. Pra dajtë dëgjoni, Dhalika al-kitabu la rayb La rayb Fihi hudan lil-muttaqin La rayb U ndalëm këtu Ose nëse së ndalëmi këtu Do të ndalëmi fihi La rojbe fi huden lil muttëqin. Për fillim, për deri sa si kemi mësu regullat e të gjvidit, e lexojmë huden. Dhe e lexojmë sikur mos ekziston që këtë të shtit fare. Lil muttëqin. Muttëqin, jo për muttëqin. Elledhine. Elledhine. Ju. Shqyqoni. Hemzeja është mbi wow. Dhe kosu kun. Ju. Minune. Ju. Minune bil ghaibi wa yuqimune wa yuqi pse ke zgjot qi për shkak se mas kafit me kesra na ka ardh ja pa e pa i pa u pa sukun pa diçka pa najshen që e bën atë të lexohet prandaj Shëndrot në i të gjatë. Wa ju ki mune. Pse ke të gjatë mune? Për arsui se ka ardhë wawi, pa kur farshenje, mës dëmës. Wa ju ki mune salate. Në salate. Jo salavate. Për në salate. Për arsui se wawi, Wawi ka ardhë si shenjë zgjatje e lamit. O ju kimu në salate. Në salate. Kemi të kjartë? Wa mimma ra zeko ra zeko ra zeko na hum. Na hum. Yun fi kun walla drejt të shtit walla dhine walla dhine yu mi nune yu mi Nune bi ma madi bi ma unzile i leike wa ma madi ishte zgjatim i cili duhet të zgjatej për tej atit natyrshmit, më shumë se sa ai natyrshmi. E natyrshmi ishte dy goditje ose dy takje, dy takte, ndërsa kjo 3, 4, 5, 6 e tutje. Edhe me të përfundon me 6. Wa ma unzile min qablike, min qablike, wa
Shiqani fjallën në vazhdim. Ua, bil. Bil. Elifi nuk lexohet fare, as lamis lexohet. Ndërsa, hemzeja me fetha lexohet a. A e gjatë. Sepse ka ardhë hemzeja para elifit. A, hi, ro, ti. Hum. Edhe njëherë, ua, bil, a, hi, ro, ti, hum. Ju, ki, nun. Ju, ki, nun. Vazhdojmë ajetin tjetër. U, shkurt, u. Ani pse vavi ka ardhë me një shenjë që i përngjan sukunit. Kemi përmen, qysh kur kemi fol për Fatihën, për surën Elhamdulillah, se në këtë formë faktisht na vjen sukuni. Ky është sukun, ndërsa ky nuk është sukun. Për nivelin tuaj, ta mboni mend, tek fjala ulaike, kur vavi ndodhët në mes të elifit dhe të lamit, a i shkruhet për nuk lexohet. Nuk lexohet, shkruhet për nuk lexohet. Ose të shpreja ulaike, ose uli në gjashme, jo ulaike, ose ulaike. I njërojët plëtsisht. Ulaike, ulaike, ala hu den, hu den. Sikur se mësë kështë egzistu që kjo të shtit për nivelin fillestar. Min rabbihim, me të gjithë do të ishte min rabbihim. Wa ulaike humul muflihun. Wa ulaike humul muflihun. Humul muflihun. E kemi të kjartë? Për sot në të lexuar është kjo. Julus, të jemi të vëmendshëm një pikë që e ngritëm në fillim. Cila ishte ajo se në Kur'an ishin 29 sure që fillonin me çka? Gazin? Me tri shkronja. Me tri shkronja, por fillonin me shkronja simbolike. Për arsye se kemi sure që fillojnë me një shkronjë ose me dy ose me tri ose edhe më shumë se sa tri shkronja. Prandaj, pas kemi 29 sure që fillonin me shkronja simbolike. Dhe ato nuk duhet të lexojmë eleme, a tham kështu? Por duhet të lexojmë minire? Ato shqiptojnë si që kanë emrin. Pra, shkronja e parë, e cila na ka ardhë në surën Bekare, në ajetin e parë të saj, si duhet ta lexojmë atë? Elif. Elif. Duke mos e zgjatur, ashtu? Emri i saj i plot është Elif. Bukur shumë. Albana, shkronja e dytë që na është paraqitur në këtë vend, si duhet lexuar? Lam. Lam. Kemi med din sipri, shenjen që të regon zgjatje. Lam. Kuptoni? Ndërsa, shkronja tjetër gazim e treta në këtë vend, që është paraqit. Si duhet lexohet? Mim. Ha? Mim. Mim. Emri sa është? Mim. Prandaj, leximi i plot duhet të jetë Elif, Lam, Mim. E fillon me Mim, edhe përfundon fund me M. Mim. Shkronjë buzore së bashku me tingëllim hundor. Nësë një mënyrë, nuk e lën Elif, Lam, Min, me Nun, por me M. Përfundon dhe jo me tingullin ë. Elif, Lam, Mim, jo. Por e themi, Elif, Lam, Mim.
Bukur. Dhe para se të përfundojmë, edhe pika e fundit, minire të lutëm, duke lexuar na u paraqit një diçka. Ato ishin dy vende nga dy, nga tri pika. Çfarë tregojnë? Çfarë kërkojnë prej lexuesit? Tri pika të përsëritura, pika të ballafaqimit. Të tregojnë se ose të ndalemi në lirin vend, ose në titrin. Ose duhet të ndalemi në fjalën e parë, ose duhet të ndalemi në fjalën e dytë. Nëse jemi ndalë në fjalën e parë, nuk ndalemi në fjalën e dytë. Nëse nuk jemi ndalur në fjalën e parë, duhet të ndalemi në fjalën e dytë. Duhet të pushojmë derisa të marrim frymë. Ashtu është? Është kjo? Po. Është shumë e rëndësishme. Përveç leximit, për sot shkronjat simbolike dhe pikat e ballafaqimit. Të dashur shikues, kjo ishte për këtë emision. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.